Dhe unë personalisht kam një super panoram këtë mëngjes. Jo ke, me një, si gjithmonë. Me thënë drejtën e ke. Po me dy piktura. Piktura. Por e kam dhe unë, Folë Joni Dafoshi. Jo piktura Picasso, je. Se Picasso i ka kështu, ku e kam kamerën time. Picasso zakonisht pikturat i ka... Nuda. Nuk ke kamerën ti. Nuk kam dhe të bëja një fitur, s'ka gjë. Nuk e ke patur kur se kuptim se e pretendon. Mirë se ju gjeta. Faleminderit që erdhe në studion tonë. E dim që tani më nuk është aq e lehtë për ty, edhe pse mëngjeset kanë ndryshuar tani që je mami, apo jo? Unë edhe kur kam qenë në periudhën e shtatzanis këtu, gjëja e parë që ju kam thënë, edhe gjithmonë do ju a them, është bravo për mëngjesin, sepse unë kam shumë të vështirë. Përveç gënjeshtrës që na the atëherë. Imagjino tashmë, që s'na tregove të vërtetën kur të pyetëm. Kam hyrë në studio shumë e qetë sot, sepse di që nuk kam gjë që të më gatmoj Isli, sepse... Atë mëse thuaj ti. Ashtu, mëse flasim. Sepse erën tjetër, i patathenorit në fakt, pra ndaj më shpëtove se ty nuk të thash, i patathenorit lutem zemër mos më pyet, se nuk jam akoma gati se në fillimet, në muajt e pare dhe nuk jam gati ta them. E respektuam. Dhe, po, ju e respektuat. Shiko qam qatë emisioni jemi, shiko qa emisioni jemi, nuk bëjmë kompromise për klikime, respektuim të tuaris. Bravo. Sigurisht, sigurisht. Tani, bigat. Joni Davokshi, jeta jote duket se ka ndryshuar për shumë mirë. Edhe ty më i vajzë të ka hypur një nur si mama faleminderit. Që që shkëlqen. Shumë faleminderit. Na trego pak si ka ndryshuar gjithë dinamika e jetës tënde tani që je mami. Edhe nëse sigurisht për shtatzanin patë mundësin që të dëgjonin për jetimet dhe tua tani diçka në kuriozitetin ton do të na e shuash në lidhje me mëmësin. Në një aspekt ka ndryshuar totalisht pasi ka ndryshuar prioritetet. Në aspektin tjetër nuk ka ndryshuar sepse ritmi i gjërave që unë bëja më përpara edhe para se të bësha mami vazhdon. Por çfarë ndodh tashmë? Plani i ditës mund të jetë njësoj për sa i përket punëve dhe detyrave profesionale që unë kam. Dhe unë gjithmonë jam akoma me 2 vjetrën që kam një libër blok edhe i shkruaj planet. Nuk jam kështu me notes me. Kam qejf të i shkruaj çka kam për të bërë me orë eksakte, me kështu me ashtu. Dhe pastaj e gris fletën, e themi odori me gocën. Dhe nga të gjitha planet, ndodh që nuk bëj asnjë plan, pasi emi ka filluar edhe reagon tashmë, edhe në moment që unë qohem, se duhet të mbaj të krevati im, nuk duhet të le të krevati vetë, e mbaj aty dhe më shehe mua që vishem, më shoqëron me sy, e shohem, po ç'të bëj un, ku të shkoj un? Po ku të shkoj, shtrihem dhe rrij gjithë ditën shtrir. Dhe që ajo i ka sy të bukura sa ti, apo edhe apo më të bukur. Se nëse i ka të bukur sa ti normalisht e jemi ka bukurinë e besnikut dhe mundurinë tim. Dgjoj, unë do doja që të kishte bukurinë tënde me thënë të drejtën edhe mençurinë e besnikut, sepse po ai është ka brexhërat më të mira. Ai është i bukur shumë i zgjuar që zgjodhi të martohet me ty, kupton? Kështu që gjithsesi. Po mbi gjitha një burr i dashuruar. Mbi gjitha. Dëgjoj, tani që kanë kaluar disa kohë, vazhdon ndonjë garë se fëmijët ndryshojnë pak. Vazhdon ajo gara që unë syti kanë nga unë, hundën e kanë nga unë, buzët i kanë nga unë. Isli në fakt të, në fillim nuk ka pas garë, sepse të dy ishim të pajtimit të mendimit që emi duhet më gjanë të mua. Këshu rëndë kohë. Nuk ishte kompromis. Dhe me të nuk ishte shere. Thoja unë zemër duhet më gjajë mua, zemër thonë dhe duhet më gjajë ti, besniku. Me thëtë drejtër. Këto zënkat e lezeqme të dashurisë prindërore, filluan pasi jemi lindi, dhe filluan nga ana ime, sepse pash që kishte totalisht i në besnikut. Po dëgjoj, dihet që vajzat kanë një tendencë për të ngjarë. Është vërtet, por thonë që kur i ngjajnë shumë kur janë bebe të vogla, rrugës ndryshojnë dhe i ngjajnë më shumë mamit. Është vërtet, nuk e kam filluar ta besoj këtë gjë. Po po, jam dakord. Po, para pak ditësh besniku gjithashtu kishte ditëlindjen, na tregon pak si e festuat për herë të parë ditëlindjen e tij si prindër tashmë. Bashk me Emin ma do mëndja, po bëndë dhe ndo një detaj, fest, sepse edhe qaj bleve për dhurat. Ose bleve ndo një gjë për Emin gjithë. Sa do të thoja, gjithë familja mbleu dhurat a gotës, as kush nuk i bleu besnikut përveç e vllajt tim. Okay. Ishte marrë të paktën. Ne të gjithë ishim fokusuar te goca dhe ishim shi babat pëlqen çaj blem gocës, po thonte besniku, në majtë vetë besniku i bleu gocës dhurat për ditëlindjen e tij. Kështu që me pak fjalë festojë jemi ditëlindjen e besnikut. Praktikisht. Mbush me dhurata. Po mirë, e bukur është dhe kjo. Ai është gëzuar, kështu që vlen si dhurat bon. Më vete. Pa diskutim. Gjithë këto gjëra të bukura po ndodhin, më Joni Davokshi. Përgjithsisht. Po, më Isli, po, po e vërtet. Ëh, po e vërtet. Po për ty po ndodhin, se jo për të gjithë.
E vërtet, edhe duke marrë parasysh edhe situatën, unë në fakt jam trëmbur. Ç'është e vërteta, pasi muajt e fundit të shtatzanis i kalova në një periudhë jo të lehtë. Isha në muaj të 7 kur ne u izoluam, qëndrova në Prishtinë, isha vetëm me besnikun, prindrit i kisha larg, isha në Tiranë, por nuk mund t'i takoja për shkak të mbylljes së kufive, dhe nuk e kam patur të lehtë. Muaj 8 për më tepër që është edhe akoma më vështirë, rëndohesha. Më pas muaj 9 që me shumë frikë gjithashtu erdha për të kaluar muajin e 9 të lindja në Tiranë, por që në një mënyrë faleminderit Zotit unë e quaj jemin shumë të mbar në jetën time, përveç se gjëja më e bukur që më ka ndodhur në jetë. E quaj shumë të mbar sepse realisht gjatë gjithë shtatzanisë, edhe pse në një periudhë të vështirë, edhe ne akoma jemi në një periudhë jo të lehtë, mua më ka shkuar gjithçka. O Zot, faleminderit shumë bar. Edhe profesionalisht me aq sa na lejon edhe periudha, me aq sa më lejon edhe mua momentalisht mëmësia. Ka që edhe shumë. Ka dhe të reja, por Këtu jemi se kemi dhe një 8 minutë të mire kemi. Tani, çështja e filmit që do të prezantoj Shqipërinë në Oscars, derë hapur. Është e hapur, nuk është mbyllur. Nuk do mbyllet inshallah. Dera hapur pati një premier botërore, siç quhet, në Sarajevë, ku ne e shijuam shumë sepse shijuam atë pjesën e tapetit kuq. Festivali i filmit të Sarajevës është goxha i mirë dhe i rëndësishëm. Dhe kjo ishte sigurisht para se të ndodhte karantina dhe pandemia. Më pas ju pren, si të thuash, rrugët, jo për shkak që ai nuk vazhdoi konkurimin festivale, por thjesht ne u distancuam, nuk mundëm ta ndjekim, të shkojmë, ta shijojmë. Dhe ndërkohë Oscar Selected, pasi duhet të thënë që është Oscar Selected, jo Oscar Nominated, sepse Oscar Nominated ju wishë para punës, dhe dyta ato ende nuk dihen katërshja, dhe sigurisht që ajo është kafshat shumë e madhe për ne, po për ne, për mua, edhe për Shqipërim, se jo, është shumë mirë që një film është selektuar për Oscar. Është jashtëzakonisht shumë, dhe kjo është fat shumë i madh dhe sukses për filmin, pasi ne prap fatkeqësisht nuk mund ta shijojmë rrugtimin e tij, pasi ai tashmë fillon të merr pjesë në shumë festivale që janë pri Oscars, dhe normalisht kreditet i ka goxha më mirë, por ne nuk e shijojmë dot për shkak të situatës, për të shkuar atje, për të patur kontakte me njerëz. Po, këto festivale dhe gjithë udhimi që bën filmi përpara kësaj kafshatës madhe që ti e ke cilësuar shumë mirë, po që edhe me kafshatën i kafshëm ka pak neve atë të madhe. Na, inshallah. Do të mund ta ham. Edhe hëngshi. E hëngshi më. Ah, në këtë sens. Por a janë tregues festivalet ku shkon filmi fillimisht për të kuptuar se çfarë perceptimi ka publiku, që është shumë i rëndësishëm. Mos harrojmë mbi këtë prodhim kinematografik ku ju pa diskutim, dhe jo aq publiku sesa njerëzit e rëndësishëm të industrisë, që pak nga këto festivalet janë edhe një fjalë e tyre shumë e rëndësishme, një kritikë shumë e rëndësishme më vonë edhe për Oscars, le të themi. Domethënë në momentin që filmi shfaqet nëpër festivale të rëndësishme ose edhe jo aq të rëndësishme, çon si ka rrugtim të festivaleve, aty ka njerëz të industrisë që mund ta shikojnë me një sy, dhe kjo është e rëndësishme. Këto janë kreditet në funditës të filmit. Kështu që është një rrugë e mirë në 10 syra, shpresojmë që një sy ta kemi me sy të mirë. Mirë, le të urojmë që të jetë kështu, edhe le të shpresojmë që të jetë kështu, të paktën do të jetë një lajm i bukur në të gjithë këtë kohë, në fakt që lajmet ironike, do ishte shumë ironike. Përgjithsisht kanë qenë gri ose të zeza, kështu që do të na pëlqente jashtëzakonisht shumë. Po në ka dhe një lajm bukur që lidhet me ty, është fakti që për shumë pak kohë ti je rikthyer, jo je rikthyer, je në një formë edhe më të mirë se ç'ke qenë. Tani sigurisht të gjitha mamat e reja dhe të gjitha mamat që të ndjekin edhe të kanë qef edhe ose zili frymzohen në një farë mënyre, ose edhe ato që të kanë zili patjetër duan ta dinë thellë lepuri gëlon se çfarë ke bërë moj vajzë që ja dole kaq shpejt, apo thjesht i kujdesur për emin edhe kjo kam mjaftuar. Jam kujdesur gjatë sazanis, jam kujdesur për emin dhe për vete. Që do të thot, në asnjë moment nuk kam menduar që duhet t'i privoj vetes diçka. Thjesht kam menduar që ky ushqim nuk është mirë për shtatzanin, për mua, për gocën, dhe ky tjetri është i shëndetshëm në bazë të konsultave me doktoreshën pa diskutim. Kështu që jam kujdesur, kam ngrënë shëndetshëm, kam ecur shumë dhe pasi linda, domethënë nuk shtove shumë pesh gjatë shtatzanis. Kam shtuar vetëm 5 kg gjatë shtatzanis. Wow. Domethënë që edhe vetë nuk e prisja, pasi me doktoreshën time flisim që është mirë të shtosh diku te
10, 11, shumë okej. Okay. Edhe unë me timen kisha vënë atë targetin tim që nuk duhet ta kaloj 10-11-ën, por rrugës nuk e mbrita dot. Dhe duke qënë që e kalova letë edhe më pas isha rikthyer që ditën e dytë kur linda, isha rikthyer në formë, atëherë pata një lloj dëshire shumë të madhe. Që ta mbaje ritmin. Që ta mbaje, mos ta lija sepse çfarë ndodh? Pasi lind, tu hajde se do ta hadhe këtë, që gjashtë sazanis nuk e ke ngrënë sepse mund t'jetë dëmshme sheqerin. Hajde se do ta hadhe, aty thash stop. Fillova pak nga pak stërvitjen, në fillim shumë lehtë, pastaj, domethënë momentalisht më aq sa mundem, po stërvitem sepse normalisht edhe unë nuk kam kohën e gjithë botës që të stërvitem rregullisht në fakt. Mm-hmm. Plus që jam lëvizje non-stop Tiranë-Prishtinë, kështu që po mundohem ta mbaj në këtë mënyrë. Ka shpesh nga ato mesazhet që më vijnë në Instagram, ku thonë, po si a bëni u vipat, se gjithë u vipat, sa lindi, o pat bahu, absolutisht jo, nuk është vërtet. Nëse mund tjetë dhe pat genetike, jo. Kështë gjithë disa gjirave. Mund tjetë dhe genetike, sepse dhe mami nuk është ka patur shëndet gjithë gjithë. Më fani, thjeshtë sa për të bërë avokatin e djallit, nuk është se vipat në Shqipërian si vipat në Amerikë, po tonë që kanë dietologe, trainers, kujdes. Një soje me pak dëshirë për të qenë në formë, edhe me pak kujdes, pa dhe vullnet, edhe vullnet që shumë e rëndësishme. Ato ushqimet qyl në Instagram edhe të çëndoshin pak. Jo. Tani ju thoni gjithkohës, nuk kam kohë, angazhime, sidomos ardha në jetë e një fëmije, shtimi familje kështu. Po të modelin flokëve që do minimalisht 3 orë për të bërë, nga i gjeni kohën? Më falë, për pas e një 2 javë rahate. Ja ta them. Dje, pasi isha në stërvitje, mbarova stërvitjen, shkova kapa flokët gërsheta për të qenë prezantueshme. Sepse nëse më shihni se si zjohem në mëngjes, pasi emi më zion disa herë gjatë natës, okay. Edhe sot unë për shumë jam me 2 orë gjumë, thash sa të vi kështu shumë e shkalafitur, thash më mirë dhe gjatë gjithë natës kam fjetur kështu me kujdes. Si zonë se geisha. Që i kam bërë, që më së më prisë shumë plokë. Dëgjo, unë jam dashuruar se fundi me gërsheta gjithashtu, se përveç se dukesh mirë dhe rregull, kanë dhe një komoditet shumë të madh, por që absolutisht ty të shkojnë shumë edhe mund të mbash sa të dush. Edhe ty shkojnë. Ne shkojnë shumë. Jashtë masë, orit shumë shkojnë. Shkojnë dhe mua duhet të shkojnë. Të rrush, të rrush. Ti mund t'i bësh të mustaqet ose të mjekra, jese do të shkonin edhe më shumë. Nuk do hyndra aty, do flisja pak për mjekrën time, nuk më rritet shumë. Dëgjom, nëse në karjerën tënde, në eksperiencën e Oscarve, ose në kinematografit botërore, aty ku industria shumë e fuqishme, që London njerë që edhe aktor, jo se ne nuk jemi talentuar, absolutisht, mm-hmm. Për jemi thjesht vëndi vogël, me mundësit që kemi, dhe madje jemi shumë mirë për mundësit që kemi. Mm-hmm. Jepet një çmim. Filmi realisht përzihet për të garuar. Çfarë do të jepte karrierës tënde si aktore? Ndërkohë që le të themi her pas here ke pas mundësi të mm-hmm. jesh pjesë e projekteve filmike, po dihet sa filma bëhen këtu në vendin tonë. E vërtet. Ti do bësh aktore me tamam? Edhe për mua është fat që deri më tani kam 3 filma me metrazh të gjatë, kam edhe me metrazh të shkurtër, po mendoj me metrazh të gjatë. Kështu që është fat i madh për le të themi projektet kinematografike që janë dhe bëhen tek ne që brenda një periudhe 3-4 vjeçare të kesh 3 filma ku në 2 prej tyre janë protagoniste dhe në tjetrin kam rol dytësor brenda familjes që është prap protagoniste familja, që është një tjetër prodhim, ai është në fakt prodhim gjerman. Mm-hmm. Ka vetëm kastin e aktorëve dhe regjisorin Bujar Alemani, mm-hmm. që janë shqiptar. Edhe ati fatkeqësisht i është ndërprerë momentalisht rrugtimi për shkak të pandemisë. Mm-hmm. Pra ai është film që premton shumë. Përsa i përket Open Door, gjatë gjithë rrugtimit që ai ka, edhe në që nga Sarajeva, edhe më pas nëpër festivale, gjithmonë ka një shans për ne, për mua, për Luli Bitrin, për Maxwellin e vogël, për të gjithë, ka një shans që dikush të vërej. Kështu që kjo është konstante, nuk është se ne film? Do të presim Oscars. Pse s'ke qenë ti kur është në kinema? E ke qenë se s'më ke ftuar ndoshta? Ua, ndoshta? Nuk ka, nuk ka, përgjigje në majtë të gjuhës. Dhe gjuhë, e ke qarë, më falë, e ke qarë atë filmin dhe thënë, je... E kam qarë dhe kam qarë. Je krenare, okej. Në fund edhe kam qarë në film, edhe kam bërë gjithë njerëzit për të qarë. Ama nëse ty do të vinte një ofertë për të luajtur një film jashtë, edhe ti e di më mirë sa unë që nëse kjo ofertë vjen, kërkon dhe shumë kohë. Mund të kërkoj një vit, mund të kërkoj dy vite që ti të qëndrosh diku për të luajtur një skenar filmit që të propozohet. E mendon të mundur tani më që kemi emrin? Pikë së pari, do ishte diçka jashtëzakonisht shumë ëndër realitet.
shumë një open door për mua. Më pas varet nga mundësit. Për shembull, mes meje dhe besnikut ne kemi diçka. Unë jam gjithmonë pak më skeptike. Edhe sidomos tani që është dhe jemi, mendoj që se për shembull tani që ma bëre këtë pyetje, direkt fillova të reflektoj dhe them po jo se nuk e lë dot gocën vetëm nëse do duhet që unë të udhtoj pak më gjatë, ndërkohë që besniku është totalisht tjetër gjë dhe vetëm më shtyn që sidomos kur flitet për kinematografi, vetëm më shtyn që unë duhet ta bëj, e kam mbështetje për kraje, kështu që besoj që nëse do ishte diçka shumë e rëndësishme për mua në karrierë, pa diskutim që do ta bëja. Me gjithë sakrificat nga pas. Ne jemi në fund fare, vetëm me po se jo, se ti ka ardhur herët, jemi jerzëmën shumë në minutazhin. Ti ka ardhur shumë e qetë sot, po. Ah, ta dish ti. Kam vetëm një pyetje të fundit. Me po se jo, do e prezantosh festivalin e fund vitit në RTS, meqense ta kanë propozuar? Po apo jo? Kush më ka propozuar? Tani po marrë se do. Lëre më këtë se po apo jo. Ti thuaj po. Po thuaj mi po ti je brenda. Se ka vendosur akoma, më duket. Jam duke e menduar. Okej, okay, të duam shumë. Suksese. Jo, Nida, ju faleminderit shumë që ishe me ne. E dim që tani do të nisësh drejt Prishtinës edhe pse jeton në Tiranë. E dashur shumë suksese. Amris, po prap do vi. Ktu do jem prap. Ktu do jem. Gjithë këtu do lajm. Sa kemi të re. E fundit nga Avishi Tribute Concert është Levës, me cilën ne ju përshëndesim, ju lëm takim nesër që është e premte. Nesër. Fuç fuç.